E përfaqësuesi i lartë i Bashkimit Evropian për politikë të jashtme dhe siguri, Josep Borrell, deklaroi sot në Shkup se Bashkimi Evropian do të mbështesë dhe do të qëndrojë afër Republikës së Maqedonisë së Veriut në rrugën e saj drejt Bashkimit Evropian. Komisioneri për të drejtën për zgjerim, Oliver Varhelyi, në konferencën e sotme përkujtoi gjithashtu qeverinë që të përshpejtojë reformat e nevojshme drejt rrugës europiane. Për më shumë informacion do të lidhemi me kolegen tonë atje, Ferikan Iliazi. Ferikan, të përshëndes, nuk e di nëse më dëgjon. Përshëndetje. Cilat janë mesazhet e zotit Borrell? Po, atër një inkurajimi përsëritur i zyrtarëve të Bashkimit Evropian për të përshpejtuar procesin në ndryshimeve kushtetuese, pra edhe sot u rikujtua që e kemi do e mos që t'i bëjmë këtë ndryshime kushtetuese për të cilat shteti është zotuar në momentin kur ka nisur negociatat me Bashkimin Evropian, në momentin kur ka nënshkruar një marrëveshje për te kalimin ati ngërçi që e kishte me Bullgarinë, e cila e kishte vendosur veto në rrugtimi drejt Bashkimit Evropian. Pra zyrtarët evropian janë tejet strikt në këtë pjesë, se nuk kemi shumë kohë për të humbur pasi ndryshimet kushtetuese veç më duaj të kishin filluar në mënyrë që të përmbyllen dhe thanë që ky është një vit vendimtar në të cilin Maqedonia e Veriut thjesht vetë do të vendosë nëse dëshiron të vazhdojë rrugtimin drejt Bashkimit Evropian apo do të ngjecë përsëri për shkaqe të saj, pra për shkaqe personale. Ndërsa nga ana tjetër po ashtu u theksua se do të bëhet inkurajim dhe po ashtu do të ketë bisedime edhe me VMRO-DPMNE, e cila më së shumti kundërshton në fakt deri në këtë moment ndryshimet kushtetuese dhe për këtë shkak edhe do bëhen takime sot edhe në parlament edhe me grupet parlamentare, por edhe me përfaqësues të ndryshëm politik, do ketë takime edhe me presidentin, edhe me ministren e mbrojtjes, pra një sër takimesh të cilat zyrtarët e Bashkimit Evropian do t'i bëjnë thjesht për të vërtetuar edhe angazhimin e Bashkimit Evropian për t'i ndihmuar Maqedonisë së Veriut, por edhe nevojën që Maqedonia e Veriut të vazhdojë me reformat të cilat ia ka vendosur sikusht Bashkimi Evropian për të bërë pjesë e saj. Pra, një sër takimesh, para pak minutash ka mbaruar edhe konferenca për media në të cilën edhe zoti Borrell, por edhe zoti Varhelyi dhanë mesazhe inkurajuese madje edhe për antarësimin e Maqedonisë së Veriut në Bashkimin Evropian, duke shprehur optimizëm të plot që ky shtet do të bëhet antar i Unionit Evropian, mirë po duhet që ti përmbysh, që ti përmbush detyrimet që i ka marrë për sipër. Ferikan, falenderoj për gjitha këto informacione që ndave me ne.